Miq dhe të ftuar, mirë se na keni urdhëruar. Tepelenë or Tungja Tjeta, nga çdo anë na mbledh si bleta. Në kalanë me bedena vigjilon pushka dhe pena. Lumtë ajo gojë! Njeh ushtrinë Ali Pashai, ndizen zjarret majë në majë. Joni dhe Adriatiku ngrohtë tallaz në vapë korriku. E bëjnë haber Labërisë për çështjen e Çamërisë. Ka ardhë dita dhe sahati që të dalë Vjosa nga shtrati, të shpërthejë Drinua dhe Drini, Korabi dhe Melesini. Mali i madh Baba Tomorri, sekretet sheshit ua nxorri. Hapet fletja e historisë, gjurmëve të lashtësisë. Qytetërimet kanë pirësisë në gjirin e Pellazgjisë. Prometeu zjarrin shpëtoi, Pellazgjian proselinoi. Pra, jemi para anësor zogj shqiponje, arbëror. Ku ka fronin Perëndia, ka edhe rrënjët Iliria, Arbëri, det, fusha, male, gjithë jetën luftë me krale, shqiptarisht në një etni në Albulenë e Vushtrri. Perlë e Jonit e Mesdheut, që nga koha e Ptolemeut, jemi zot në trojet tona, aq sa ka folenë shqiponja. Nga malet e Dardanisë, në Epir të Ilirisë, Disku Festos Farfuri flet për atë mbretëri. Qytetërimi në Mikenë foli shqip me Eritrenë. Guri i Lemnosit flet qartë për atë periudhë të artë. Në Dodonë, gjethet e lisit tregojnë rrënjët e fisit, Voskopojë, Apolloni, në Rozafë e Ambraki, Tetovë, Tuz e Tepelenë, Manastiri mban qoshenë. Nga Presheva në Janinë, Dodona pret Dardaninë, në Vlorë e në Prizren për flamur falin vitrenë. Erë shqiptarie fryn nga Hoti në Haraçinë, bijtë që i kanë dalë zot vatrës, të Piros, të Kleopatrës, të Efesit, të Jazonit, të Alkilit, të Albionit, të Teutës, të Agronit, të Donikës dhe të Gjonit. Stoli në penë të Bajronit të strateg Kollokotronit. Derdhen faktet dritë neoni nga Homeri, nga Stroboni, muzë magjike e poetit, e Virgjilit, e Barletit, e pastër si pikë e lotit në dorë të Gjergj Kastriotit. Nëpër shekuj kurorë nderi Çamëri vetull ylberi. Çamëri, Çamëri det me thesare, Nuk t'u ndanë sulmet barbare, sllave, arabe, mongole, ti përherë faqebardhë dolle. Prite përcolle tufane 500 vjet hordhitë osmane, u vramë e u sakatuam, po trojet nuk i lëshuam. Që nga Suli te Drenica, lindën djem për sakrifica, Bijtë e Labërisë janë ngrirë në frontin më të vështirë. Pallalab e bënë kërdinë në Bezhan përmbi Janinë, Selenik e Manastir 100 topa një të shtirë, Gruda, Kruja e Konica të parët në sakrifica, ku luftonin si dagronj, si dragonj në Mecovë e Mesollonjë. Shkuan të digjnin Morenë, Kallabak e Dymeqenë, Jataganët vetëtinin 85 puset zinin, Gjon Leka Çelo Picari, Skëndotar e Kordhëtari, Doktor Hasaf Hajdonati, Ismail Lesko Progonati, në Janinë te Rrapi Fal, shkon Bilbil Shakua me pallë. Aty, ku Ali Veziri legjendar në kala hyri, Çamëri, moj nëna jonë, zëmra që rreh në Dodonë. Ballkanike, evropiane, Gjoksin hapur në tufane. Antikitetin vulosi vetë Aleksandër Mollosi, me Homerin jemi fis, Aristotel e Dionis, Olimpi që lëshon dritë, pishtarët janë arvanit, Bedena kalash jonianët, Leonidha me spartanët, mbretin e madh epiriot, Piron, burrin çamëriot, Odiseun, Marko Suliotin, Xhavallën dhe Kunduriotin, gjysh kemi Gjin Bueshpatën, kryevalltar Osman Takën, gjenerali Mërkur Bua, Evropa ju gjunjësua. Ne lindëm gjeniun Hasan, Kopernikun mysliman, rektorin Hoxha Tahsini, Pashain Dritur Abedini, mësuesi Sabri Preveza Dinej, pararojë shtatë breza, Diftër dhe Zotër Konaku, Rasi Dinua e Rexhep Plaku. Dramaturg, Refo Çapari, Qamil Izet Qëndrestari, Flakadan Haki Rushiti Ali Demi në Vlorë ngriti, Veli Gërra, Flak Dyfeku, Shpuz Tahir Mete Mazreku, Vesel Rusi Rexhep Demi, Firmëtar si Muharremi, me besë burri i armatosur me besim që s'ka të sosur, nëpër deje ndezur zjarri siç e ka për fis shqiptari, Çamëria, Gërxhe Gryka, ku ka lind Elena Gjika. Kuçuku me Ervehen, Kuteli përherë në skenë, aty kanë shqipe folenë si për pushkë edhe për penë. Ndriçojnë si margaritari Bubulina dhe Boçari, Gjysh stërgjysh e baballar me fajkojt janë fis e farë, Kuqon, Kllogjri dhe Kastria kullon gjak gjithë Çamëria. Zëri varreve thërret, përcillet një amanet. Me fakte, flet historia, të vejë në vend drejtësia. Sot në Hagë zëri buçet, drejtësia shkrep rrufet, bijtë e shqiponjës u zgjuan, botën sensibilizuan. Vunë në vend drejtësinë e ndërtuan qeverinë, shqiptarisht u bë betimi kryeministër Fesimi. Themeli me gur Mademi, djali kosovar Rustemi, Medvegja, Shkëndija Shkrepi.